Komplimentuar zoti Lela se ju shoh që keni një padurim për të marrë fjalën. Kam një far padurimi, por bashkohem me Iljazën vetëm tek një pikë. Tek inefektiviteti i Adriatik Llallës. Por pakën Adriatik Llalla nuk sulmonte pushtetin, por nuk i vihej, nuk ishte vënë opozitës me gurë në trastë nga pas. Por pajtohem se nuk bënte asgjë dhe ashtu siç zbëri asgjë, ikur në asgjë. Tani kur vim tek spaku dhe tek drejtësia e re, nuk është aq e re sepse një mandat e ka konsumuar zoti Kraja, zoti Dumani është në mandatin e tij të parë, po është në gjysmë, është në gjysmë të mandatit, kështu që është më shumë se nuk është një 2 vjeçar i vogël, është më shumë. Ne, sepse s'ka rëndësi koha, sa ka rëndësi krahasimi. Unë zbuloj botën personalisht nëpërmjet krahasimeve. Dhe kam disa krahasime dhe të më gjykojnë ata që kanë nervat më dëgjë. Cilat janë, zoti Lela? Sepse dua të nxjerr këtë raportin opozit qeveri. Dhe pse mua më duket, dhe qofsha i gabuar, që spaku dhe drejtësia e re i është vënë opozitës që ka qeverisur para erës sonë. Këta të erës sonë nuk i konsideron fare dhe kur i konsideron, ja si i konsideron. Këta të erës tonë janë 11 vjeçari i fundit. Van po. Po ka pa, prej tyre pashekurave sot. Ja prit se do të vim ndjekje penale në arrati. Do shkojmë edhe atë kata pashekurave dhe mund të them edhe se çfarë bën ata pashekurave.